Mirë se u rikthyet në emision. Faleminderit që kaloni kohë me ne. Zonja Vjollca tashmë ka startuar recetën e dytë për efektet e kohor. Jemi pak me vonesë për shkak të zhvillimeve më të fundit që informacioni, pra departamenti informacionit solli në vëmendje të shikuesve tanë. Recetën e parë zonja Vjollca e ka vendosur në furrë atë tortën fantastike me moll. Siç ishte, e hodhëm në tepsi ku kishim shtruar një letër pjeke. Më pas e niveluam. Brumin komplet. Nuk zë shumë trashësi, një shkresë e hollë. Dhe mbi të do të vendosim copat e mollës të prera në feta, me lëkurë duke e alternuar. Një fetë jeshile, një fetë të kuqe. Mirë është nëse kajmë qik distancë, të lëmë qik distancë në tepsi, po unë përdovëm tre reshta, distanca ishte më e vogël. Po që kitë afërsisht një centimetër do ishte akoma dhe më mirë, për arsye që kur të përfundoj, atë pjesën e bazës, e spërkatim me sheqer pluhur, dhe mollu do t'i lyhem me prevede. Me preveden e pjeshkët, se dhe shtash portokallit. Shiko, zonja Vjollca ka nisur tashmë recetën e dytë, po thekron praktikisht pancetën. Po. Pancetën e tonës. Ja, si që shikoni. Ja, dhe kështë. Kjo sasi këtu është 200... Ah, që ori, 228 gram. Dhe mua më duhe 150 gram. E kam thekruar sa s'ka ku shkon me. Sepse do bëjmë? Do të bëjmë makarona, spageti, carbonara. Spageti, carbonara, do jetë praktikisht receta e dytë për ditën e sotme, të përdorim pancetën e derit të prodhuar dhe të ambalozhuar nga fabrika për punimit të mishit tona. Ja të kështë, me gjitha të e shojmë recetën në këtë momente. Spageti, carbonara, ka zjedhur si recetë të dytë zonja Vjollca, do të realizojmë duke përdorur 400 gram spageti, duke përdorur 150 gram pancetë, duke përdoru gjithashtu 100 gram djath pecorino. Ndërko duen 2 të verdha veze, 1 vez e plot, krip, piperizi, nga mulliri. Nga mulliri konav. Ndërko, unë besu si kaqë duhet më? Jo, kaqë është. Ndërko do marrë një tigan tjetër. Po. Mirë është që nuk e kemi ajtë tigani makaroneve. Êshtë aji theli, po. Aji që vjen këshu si legend. Më është putur bishti dhe mbet ka pashkuar pa bler një tjetër. Shku që më merë një tiganë se duat akullohet që të ndyrë. Po në merë një tiganë është... Pa marë këtë këtu apo do me një bisht? Në merë dhe ata tje. Këtë me këtë. Në dhe aji që i afrohet pak. Një, që është i për afrët me formën e duhur të tiganit të makaronave. Më është pak si i vogël. Êshtë i vogël fua? E ndrojmë, e marit madhin. Mirë është. Hajtë e pa puna të regulojmë kë kjo. Në po këtu ndyrë, unë do të hedhë një garuzht. Me? Me lëngë makaronës. Lëngën e makaronave, okej. Po, të bjerë qikë temperaturën. Pa pa tjetë, ndërkohë që ti bënë këtë? Ja. Proces? Jera. Mirë është në rëgjë. Po, hedhë një gjysë. Po, jam e bindur që ti hedhë prapë. Makaronat, spageti, duan që të zjejnë këto lojë spageti, që janë me numur. 8 dherë në 10 cm dhe shtash. Minuta. Minuta. Atëhere, nëse i doni super al dente, 8. Nëse i doni al dente të zakon të shme, 10. Unë do t'ilë 7 minuta. Do t'i zjej 9 minuta, midis shumë të forta dhe pak al dente. Nga 9 minuta, këtu do t'ilë 7. E kam 3 minuta që i kam vendosur për të zjerë. Edhe 4 minuta do t'i heqë. Dhe do t'i vendos në... Në tigan. Në këtë tigan. Do këtë në tigani? Basi tigani zjehu, unë do t'a largoj që t'i bjeri kjo vala për 30-20 sekonda. Dhe këtu kam 2 të verdha veze, do t'i hedh këtë djathi, pekorini, dhe një vez të plot. Do thoni u ke 3. Po pra se ishen vez të vogle. Ne, me e pëmua, me e pëmua. T'i largoj unë këto. Dhe do t'i trazoj dirësa këtu të më formohet një salc. Një salc shumë e trash. Ja. Pra këtu të bjeri pak temperatura. Është recet shumë e thjesht. Po. Ja. Dhe këtë salc
do ta hedh këtu ke yndyra dhe ke lëngu i makaronave. Një kështu. Spatul kam aty unë. Spatul. Hajt, s'ka problem. Jo, lukën time, lukë druri. Jo, hajt, edhe me lukë druri kam, s'ka problem. Okay. Bire, dhe lukë. Që është e kjo? Êshtë pancet. Pancet, po pra se kështë lukë, se u trema. Po, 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 jo. Êshtë, ne s'kemi edhe... Pancet, pancet, ishtë, pisë pancet. Vështë Tani, e vendosim këtu, për të zjerë këtë salsën. Harruam të jedhëm qik piper, i hedhë albani. Ja, ta në një. Ja. Krips është nevoja, se kanë makaronat, plus edhe djathi, ja. Heqim edhe piperin. Bravo. Heqim me produktet e tjera. Po. Se kemi përfunduar me to. Filloj të marri një valë. Dhe po merë një valë. Që të shkri djathi. Ja. Duke shkrir djathi, kjo merë trajtën e një. E një salse. Ti hedh për sëri lën makaronash, sepse duhet që ti hedh. Pa, pa tjetër. Që të shofë konsistencën. Ja. Sa minuta vajtë? Kam përshtypjen që janë bërë 4 minuta. Janë bërë, shumë bërë. Tani, i e që makaronat, se do zhjen këtu. Po, do zhjen bashkë. Ska problem. Shumë. Do t'ja pulloj san? Po, shumë bir. A për pullon atje? Këto. A për pulloj atje? Jo, se jam këshu, jam spagetin. I regulloj unë me njerë këtu, ja sa po të marë masat. Ja, me regulloj san atje. Ha, po. Po. Po, kam halë që duhet të ruaj dhe në qiklën, këse mund të më duhet dhe në qiklën. E regulloj me ratë. Halvan, shi, shi, shi. Ma e po këtu, hedhë pak lëngu. Dhe tani, do t'hedhim këtu makaronat, për sëri lëngë, do t'i vendosim në zjarë, deri sa të përthithet komplet lëngu, sigurisht dhe djathi, do t'vazhdoj që të shkryet akoma. Shumë e. A, sa mirë. Njep edhe një garush lëngë këtu. A, sa mirë. Të largoj pak këtu. Që që pare, të? Ndofë edhe ashtu që nga bërë një njerë. Nuk ka asgjë. Ja. Tani e lëmë diri sa këtu të bëhet një salcë e mirë. Qfararome. Qfararome. Edhe këtej qfararome, o zotë që nga kështu. Vrap këtej, vrap andej. Arome mirë këtej, arome mirë andej. Po panë që edhe kuja jedhim? Do të jedhim gjysë më këtu dhe gjysë më të valëm për... Për servirë, ja? Për servirë. Ok, shumë njërë. Ndërkohë, si që patë, në përdorën pancetën e derit nga tona. Ju e dini që është simboli cilësisë tona dhe duhet të përdorën edhe ju nëse të shironi që të konsumoni produktet e cilat janë të mishit, pra nën produktet e mishit. E shikoni, praktikisht kjo është paketimi të cilin ju mund të gjeni në shdo market dhe të përdorën e është i pancet, ja, si u bo, ja, si u bo, krokante, krokante fare. Se pancetat është e fështirë, ka të pancetat që nuk bënë krokante, po kjo, ja, direkt, pa, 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 u bo, krokante. Kështu që zideni sepse është cilësi shumë e mirë dhe në bitë gjitha është mishë i sigur të re, se siguria është më rëndësishme se gjithë shka në ditet e sotme. Super kualitet nga tona. Ja, i hedhim dhe. Gjusë më në ruajmë? Shumë gjusë më në ruajmë dhe tani mund të shërbejmë edhe pak. Ja, talëm edhe pak. Talëm edhe pak ndërkoj që ju them që uj është jetë dhe uj du tjetë i shëndetshëm kërë konsumojmë. Na vjenë ndim pa diskutim për të realizuar këti gjë EcoSoft. Janë sistemet të cilat na ndimojnë për të pastruar ujin tonë, për të konsumuar një uj të pastër pa pikën e mikroorganizmave apo pa pastërtive të cilat mund nga bëjnë tonë. Përdoreni ujin EcoSoft jo vetëm për të pirë, por edhe për të pastruar ushqimet tuaja, pra perimet, përtilarë ose frutat, por edhe për të gatuar, sepse ju me sistemet e filtrimit EcoSoft keni mundësi që të konsumoni deri në 190, pra të përdoreni, 190 litra uj në ditë të pastruar, të filtruar, të bërë qelibar. Si duke të bafës? Shumë, mirë, mirë, mirë.
Mund t'japësht ti tani? Grafikën edhe njëherë. Grafikën edhe njëherë. Do t'a japim edhe njëherë që t'ja kujtojmë shikuesve. Se tani kanë gjetur vetëm për tu servirë. Kështu që, spagetin carbonara. Zonja Vjolca realizoi duke përdorur 400 gram spageti. Erdhi një spageti lover në studio. 150 gram pancet. 100 gram djath pecorino. 2 vezë të verdh, falni, 2 të verdha veze. 1 veze plot, kryp, piper i zi nga mulliri i konat. Kaq duhet për të bërë spagetit carbonara. Dhe për të kulufitur. Po kaq shpejt, domethënë, u bë një recetë kaq e shpejt, dhe po kaq shpejt duhet edhe për të kulufitur. Pop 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 pop. Ja, të kash. Duhen shi më në qender, po s'ka. S'ka që fare. Do më njoftoni pak i lutem se sa minuta kam në dispozicion për të mbyllur këtë pjesë të programit? Edhe 3 minuta, faleminderit. Atëherë kemi edhe 3 minuta, ndërkohë recetën e shikoni në ekran, atë që farë zonja Vjolca ka realizuar si propozim të dytë, të jetë një sy edhe në mbëlcires, kjo do kohë. Por ne do të atërgojmë aty ku është? Absolutisht që po, do të atërgojmë aty ku është, por do kohë. Kam fjallin për tortën me mollë, që realizua me zonjë Vjolca në pjesën e parë të programit, që jemi këtë të fura. Shumë mirë është. Mirë është. Tjeshtu në do të asjel për të aparë në që stadë është? Ajo do të rinë në furë, unë mollë dhe harëba të themë që i hodha dhe pak sheqerë dhe pak kanelë, fetave të mollës. Sipër? Sipër. Ajo do rinë dheri sa ato të karamelizohen, të marrin qikë ngjyrë të mirë, dhe më pas kur të nëzjerim, ashtu të ngrotë, do të luem me gelatin pjeshke ose kajsie. Qëke? Se që ka arë dikush në studio këtu që po i harën shumë makaronat, po s'do i lë asë gjë. Ajo, asa i harën në shumë mbëlsirat. Edhe makaronat, ajo fdes për makaronat. Atë bërë me kuriz andej. Me kuriz kështu, si bje. Bravo, që të shohim. Me kuriz. Jo, andej kurizin. Kështu? Bravo, kështu. E morave. Që të duket alternimi mollëve, pra një kuqe, një verdh, një kuqe, një verdh, si që tha, ja, këtu distanca duhet jetë 1 cm, që unë nuk e lash 1 cm më pak, por gjatë fryrjes së brumit, kjo arrin të bëhet edhe 1 cm. Tani gjithë këtë sipërfaqe, kur të piqet, do ta spërkatim me sheqer pluhur. Po. Ndërsa mollët me furç, jo tani. Jo, kemi kur të piqet, po. Po e sjell me furç. Ja, dhe furçë ku është? I lyejmë me këtë preveden. Do t'i lyejmë me prevede. Tani nuk është mirë që t'i lyejmë tani. Jo, mos e lyejmë, mos. Se na nxjihen kur t'i vendosim në furrë, por është një tortë shumë e shijshme që ju mund ta shoqëroni nga mëngjesi deri në darkë, ndaç me kakao, ndaç me çaj, ndaç thjesht ashtu një copë tortë. Tortë ka emrin, nuk e ka emrin kek. Nuk pëlqen shumë. Dhe kaq, po të ishte kek, do ishte fryrë shumë. E kuptoj. Ajo është fryrë, do më të ketë dy gishtë. Dy gishtë, maksimumi. Me gjithë mollë. Të përfunduar, do keni mundësi të ndiqni në rrjetet tona sociale, totalisht, pra, në YouTube, pa diskutim, edhe në Instagram dhe në Facebook, të lumëshin duar. Faleminderit. Do shihemi në nesër prapë bashkë, në të tjera receta. Çdo ditë në orën 9. Absolutisht. Dhe bashkë me Rupafshi. Ndërkohë, ju mos u ndani nga ne, kemi fleshin informativ në radhë, më pas sigurisht është parashikimi i motit dhe rikthehemi me të ftuarën e ditës sotme, që është vërtet shumë interesante. Na ndiqni.